funda me bashkimin, Alvisa zbulon arsyet për herë të parë. Alvisa dhe bashkimi ishin çifti i parë që dolën nga ky sezon i ri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas shumë sakrificave, dinamikave dhe skandaleve që ndodhën midis tyre, megjithatë gjërat nuk shkuan siç duket dhe meqense e vazhduan njohjen jashtë, ata vendosën që më pas të ndërprisnin marrëdhëniet me njëri tjetrin. Ishte bashkimi ai që deklaroi ndarje nga Alvisa nëpërmjet një postimi në story, ndërsa kjo e fundit ka treguar për herë të parë arsyet e ndarjes. Janë disa gjëra që dolën ndryshe nga të dyja palët, por gjithsesi, unë e vlerësoj shumë si njëri. Jam shumë e lumtur që e kam njohur pavarësisht të gjitha gjërave, por kjo është jeta. Gjërat nuk shkojnë siç duam ne. Ndarja nuk ka ardhur befasisht. Para se bashkimi të publikon të atë story, kemi kontaktuar me njëri tjetrin. Jemi takuar dhe kemi vendosur që njohjen ton të përfundonim aty. Ishte një vendim që e kemi marrë të dy së bashku. Nuk ka qenë me sherr. Normalisht edhe paqësore nuk mund të jetë sepse kishim krijuar një ndjesi për njëri tjetrin. Të pak të nga ana ime ka qenë një ndjesi e fortë, përderisa hodha hapim për të rikthyer në program për të. Nuk dua të hyj me detaje. Ishin disa gjëra. Duke qenë se unë kam pasur një lidhje serioze, bashkimi nuk ka patur, unë e shiha në një këndvështrim tjetër. Unë isha ajo që doja të flisja 24 orë, të takoheshim më shpesh. Ishte më i tërhequr, sepse varet se si jemi formuar, është shprehur Alvisa ndër të tjera.